sot maturantë dhe komunës Perizajt janë nështruar testet e maturës, ku testimi ka zgjatur 3 orë dhe është monitoruar nga profesor e përfaqësues të Ministrisë Arsimit. Testimi këtë vet është zhvilluar vetëm në një fazë për shkak të rrethorave pandemike, ku kjo nuk e bën as pak testin më të vështirë. Armand Qafleshi, përfaqësues nga Ministria e Arsimit, thotë se kjo nuk e zbej dhe nuk ka vështirëson fare nxënësve që të arrin të marrin pikët maksimale gjatë këtij testimi. Ka fillu testi, kemi pas pak parregullsi në momentin e parë, sepse ka pas një çrregullim në listat e nxënësve, mirë po megjithatë, në disa klasë, një dy klasë, kanë shku me vënesë. Kurse testi është ashtu tash shumë mirë. Ka ndonjëherë edhe arsye që mund të më thonë që është më vështirë, po dhe mund të më konë edhe më lehtë. Më vështirë për arsye se nëse gabohet në një pyetje, atëherë humb sikur se në testin tjetër dy pyetje ti kishte humbur. Por ndryshe, me një periudhë është më mirë përgatitja, sepse edhe tek nxënësit ndikon më mirë, edhe te përgatitja pastaj për fakultet është më mirë. Ndërsa sot procesin e testimit e vizitoi edhe nga afër edhe i pari Ferizajt Agim Aliu, bashkë me drejtorin e arsimit Afrim Llabjani, i cili tha se procesi i testimit në komunën e Ferizajt ka shkuar gjithçka mirë dhe nuk ka hasur në asnjë parregullsi. Që sipas tij, këta nxënës të cilët i nënshtruan testit të maturës sot janë një gjeneratë e cila është përballur edhe me mësimin online dhe shpreson se kjo nuk do të ketë ndikim në cilësinë e arsimit të këtyre maturantëve. Po, në fakt, tani me dim që sot është dita e mbajtjes së testit maturës në të gjithë Republikën e Kosovës, po ashtu edhe në komunën e Ferizajt. Deri më tani, nga informacionet që kemi marrë nga të gjithë zyrtarët, të cilët i kemi në fakt edhe koordinator të drejtorisë komunale të arsimit, është duke shkuar marrë dhe mirë dhe po besojmë se kështu edhe do të përfundon. Aja që mund të themi është se këtë vit në komunën e Ferizajt do të nënshtrohen testit 1947 maturant, por ne kemi një numër të vitit të kaluar dhe viteve para prake, të cilët nuk kanë mundur të arrin kalushmërinë që është e parapame, dhe kështu që kemi bin 2000 nxënës të cilët ju kanë nënshtruar testin maturës sot në komunën e Ferizajt. Thash, deri më tani gjithçka është duke shkuar në rregull, sot jemi këtu për të parë së bashku me kryetarin se si është duke vajtur puna e testit të maturës, por po besojmë se është duke shkuar marrë mirë dhe kështu do të përfundojë dhe njëherë t'ju urojmë gjithëve suksese në përfundimin sa më të suksesshëm këtij testi. Po, pa dyshim se ne kemi jetuar në kohë pandemie pothuajse gati 2 vite, nuk ka vlerë kjo vetëm për Kosovën, por pothuajse për të gjithë botën dhe kështu ka ndodhur edhe me nxënësit të tjerë. Po, pa dyshim se ka ndikuar në proces dhe me siguri se do të ndikojë edhe në cilësinë edhe në përqindjen e testit të kalueshmërinë e testit, por megjithatë nxënësit janë të përkushtuar dhe e kanë parë se duhet të përkushtohen edhe kësaj. Ne jemi në një shkollë ku edhe mësimi online ka shkuar jashtëzakonisht mirë sepse kanë pasur një platformë pak më të veçantë se sa kollat e tjera dhe po besojmë se kështu ka ndodhur edhe me nxënësit e tjerë, por megjithatë jemi të vetëdijshëm për sfidat të cilat kanë kaluar, por tani me jemi në fund të pandemisë dhe po besojmë që do të kalojnë marrë mirë dhe do të kenë suksesin të cilën e dëshirojnë edhe vetë nxënësit. Drejtoresha e shkollës së mesme të mjekësisë Elena Xhika, Barie Hoxha në Ferizaj, u shpreh se testimi maturantëve të kësaj shkolle është duke shkuar mbar dhe nuk ka ndonjë paqartësi nga nxënësit sa i përket pyetjeve. Në shkollën e mesme të mjekësisë Elena Xhika, testimi ka filluar me kohë, çdo gjë është shkuar në rregull. Paqartësien nuk ka vetëm që ka pasë gabime teknike, po megjithatë e kemi rregulluar. Jo, nuk kemi, domethënë, parregullsi të kësaj natyre, kemi nxënës të mirë. Besoj që janë përgatitur të gjithë. Sot testit të maturës nga komuna e Ferizajt ju janë nënshtruar rreth 2000 nxënës, ku rezultatet e këtij testimi do të kumtohen me 5 korrek.